mulți. Mendoj që është një hap shumë i madh i cili është bërë në këtë aspekt. Sporti është një ambient i cili tash ka filluar të funksionalizohet për të organizuar panajirin e produkteve edhe kosovare edhe të atyre që ndërlidhen me bizniset kosovare. Kishte mbi 120 përfaqësues të firmave të ndryshme këtu, të fushave të ndryshme. Në një panajir të organizuar, mendoj, shkëlqyshëm dhe me një mikpritje të shkëlqyshme të pronarëve të bizniseve dhe të atyre që përfaqësojnë bizniset këtu. Unë përgëzoj Odën Ekonomike dhe gjithë ata që kanë kontribuar në këtë organizim. Dhe po ashtu shprehu gatishmërinë tonë që gjithmonë të jemi bashkëpunues në ngushtë, sepse objektiva tona themelore janë që të zhvillohemi më shpejt pikpamje ekonomike, që të përfaqësojmë bizniset tona, që ato të nxisim që të jenë konkurrent edhe në Kosovë, por të jenë konkurrent edhe me bizniset e tjera në region dhe në Evropë, dhe unë spash këtu produkte të cilat ngjesin pas produkteve evropiane, por mendoj se ata që ishin këtu janë ata që mund të konkurrojnë prodhuesve të vendit, por janë konkurues të denjë dhe e prodhuesve ndërkombëtar. Po është masë e vërtet që është dëshmia me mirë që kjo është panajri i Kosovës, vetë fakti që kemi pasë 90 kompani të huaja dhe të tjera kanë qenë nga Kosova, dhe vetë fakti që promovohet një formë e re, dialogu dhe partneritetit është diçka që shkon në funksion të ardhmërisë Kosovës. Mi po vizita si kjo e kryetarit zoti Isa Mustafa është një inkurajim shtesë edhe për ne si Odë Ekonomike, po tjetën kohë bashkarisht debatuam edhe për çështje tjera që kanë të bëjnë me procese ekonomike. Jemi të vetëdijshëm se sfidat janë të shumta, po përmes një avancimi të dialogut të tillë konstruktiv dhe përmes një mbështetje që kemi pasë kemi, do ta kemi, besoj që panajire të tila do t'jen një brend i Kosovës dhe do t'identifikohet Kosova në tarmen. Është koha kur duhet për ekonomi më tepër të bëtë sa të flitët dhe besoj një vizit e tila është një funksion të saj. Faleminderit.